Tregimi i ditës ka të bëjë me kurumin. Besoj e pat flak të mëdha mbi ishmet alergjikun, e pa qartë ku pikërisht, po gjithsesi ishte një flak që të duket sikur nuk të mbaronte kur. Është flaka mbi pasurinë publike shqiptare. Tani është fjalë uaj, kjo është pasuri publike, tani gjithçka është privatizuar. Ne shohim me gati me neveri ato që kanë krijuar prindërit tan para 90-s. I kemi quajtur komuniste dhe me këtë rast e kemi dhënë për skrap. Ndërkohë, pa kush e di që jo vetëm ne nuk përfitojmë asgjë nga çfarë kemi shitur, po as prindërit tan. Prindërit tan me pensione që nuk rriten kur, prindërit tan të cilët kanë gjithmonë një histori që bien pa dashur në dritarja, që janë pa dashur në mes të rrugës dhe shtyp makina. Njerëz të haruar, njerëz të braktisur nga një shoqëri e re e cila tenton emigracionin dhe tenton të bëjë jetën e vet ndërsa prindrit e kanë bërë të tyre. Prindrit nuk e kanë bërë të tyre, në fakt prindrit i kanë shërbyer Shqipërisë deri në 90-ën, deri në fund. Dhe pastaj nuk ja dolën dot të marrin pas çfarë dhanë, mbasi në kohën që prindrit tan do duhet ishin në moshën e mesme mbas 90-s, befas na dolën ca njerëz nga hiçi dhe privatizuan gjithçka. Ata ishin më të shkaktit, më të shpejtit. Ata e zëvendësuan komunizmin me korrupsionin. Ëndra e madhe e socializmit ishte komunizmi, ja nuk ndodhi kur, por erdhi korrupsioni. Korrupsioni është merr ai që është më i fortë, ai që është më i zoti jo për të krijuar, po për të vjedhur, për të marrë. Ata ja dolën, ne dolën të gllabrojnë pasurinë publike, të firmosin dhe në vend të një firme të hedhur kështu si padashur, ata kanë vila, shtëpia, kanë fëmijë të rregulluar mirë, ajsa mund të rregullohet një fëmijë i cili e ka haram paran që ka marrë babai. Ndërsa prindrit tan, njerëzit që punuan në metalurgjik, në azotik, morën kancer, morën vetmi, morën braktise, morën vdekje të shpejtë. Për të mos folur për minerat, për të mos folur për gjithë pasurinë publike shqiptare që me një të rënd të lapsit u kthye në vitin 0, sepse nuk bënte, sepse ishte e bërë nga kinezët, ishte e bërë keq, ishte për të prishur. Jo, nuk ishte për të prishur, ishte për të vjedhur. Por gjithsesi një diskutim i madh ky, që i duhet rikthyer në kohra të tjera. Po i duhet rikthyer ama, sepse është pasuria publike shqiptarëve. Ajo është çfarë trashëgojnë shqiptarët, e trashëgojnë për vete, e trashëgojnë për ta ndarë, për të përfituar të gjithë. Dhe jo ata që ishin më të zotët edhe gjasme më të mënshurit, nuk ishin në fakt. Metalurgjiku, ish metalurgjiku, është një vend ku kam punuar shumë prej prindërve tuaj, njerëzve tanë të afërm, kam punuar, kam dhënë jetën, kanë krijuar, kanë mbajtur Shqipërinë me aq sa mundeshin. Atë e ka një firmë turke. Para disa kohësh unë isha e pash gjendjen skandaloze në cilën ndodhej ish metalurgjiku, kur unë sotshëm, dhe për këtë u habita, këtë mendova. Në fakt, është në evitet të mendosh se si këta njerëz që kanë marrë pasurinë publike shqiptare vetëm shfrytëzojnë, shfrytëzojnë dhe minimumi nuk heqin as plerat. Aty është një varg gigant, aty është një tmerr. Ky është ish metalurgjiko, dikur krenaria e Elbasanit, dikur një qytet brenda qytetit, një qytet që mbante qytetin. Tani është praktikisht haleja e Elbasanit, thonë shqip fare, se nuk di çfarë fjale t'i japësh këtij shkatrimi dhe këtij trishtimi që të rrethon. Ideja është që e ka marrë një film turke, unë nuk e di çfarë bëjnë, çfarë prodhojnë, çfarë kanë marrë tamam. Unë di që mbas kaq kohësh, kur i vi dhe shikoj çfarë ka në këtë vend, shikoj vetëm harres, braktisje, shpërdorim, vjedhje dhe frikë. Një frikë madhe, çfarë bëhet me atë që na përket? Që ka qenë një ditë e jona dhe tani mund më japi prapë të ardhurave. Çfarë bëhet? Unë mund të them këtë që di, të tjerë që dinë më shumë, ka ardhur kohë të flasë. Shikoni vetë, mbas sa ngjarri, mbas të zjarri, nuk do flitet për sa kohë në media, por në vend të zjarrit dhe fotove, do shikoni lajme për divat që jep kurumi banorve, ose do shikoni reklam për kurumin. Kjo është mënyra e PR-it të kompanive të cilat nuk japin asgjë Shqipërisë. Japin vetëm vetes dhe media si vëgjoba.
un nuk jam një media që vegjoba, un jam një njeri i cili jetoj në Shqipëri, kështu që mundohem ta them timen. E mirë do ishte që si un të kishte shumë tjerë që ta thoshin të tyren, ta thoshin me zë të lartë, me qëllim që këta njerëz që na shfrytëzojnë mos ta kalojnë paq. Nuk mund t'i bësh zjarrin gjithë të tëndën, gjithë që na takon, gjithë që na përket, do të ikësh pa lagur. Se në fund fundit ndodhi e çapastaj. Se kështu ndodhi te metalurgjiku, kështu ndodhi te azotiku, kështu ndodhi në bulqizë, e kështu ndodh gjithandej. Dhe pastaj ne ikim dhe këtu kthehet në kamber e hujgjatësh. E mira është të flasësh në kohë, jo kur t'jetë vonë. Kështu që sa më shumë zëra të bëhen bashk me zërat që ngrenë zërin, më të mirë të asaj që është publike dhe e përgjithshme, aq më mirë do t'jetë për Shqipërinë. Ne themi që nuk ka opozitë. Opozita e ti. Opozita është ai që kundërshton. Dhe ai që është në kryen, qeverinë, drejtinë, ka për detyrë të kthejë përgjigje. E di është e vështirë. Para të sa kohësh ne bëm një cikël emisionesh për Tapin. Çfarë arritëm do thoni? Asgjë. Tapi vazhdon edhe vazhdon punën. Dhe parat i fut në xhep. Dhe Shqipëria ka humbur një parat madhe, paranë e fis, paranë që duhet merrte. Po të paktën, ne i treguam çdo shqiptari që mbase nuk e thot tani e dëgjova dritare, po e di që nga Tapi Shqipëria nuk përfiton asgjë. Kështu që bëje tënden, edhe në qofë se nuk bashkohen shumë njerëz me zërin tënd tani, një ditë do bashkohen, thuaj e tënden. Unë nuk po e bëj vetëm sot që atjera zjarri, kam bërë më para dhe për kujtes po dua ta ritregoj. Isha në një emision për turizmin në Elbasan, por nuk më do të pa folur dhe për kurumin disa vjet më parë, po e ritransmetoj tani ngjitur me këtë tregim për të thënë që në çdo kohë kur diçka më vret syrin në veshin, unë e them timen pavarësisht sa më kushton. Po bëj edhe ti, kudo qoftë, në Facebook, në YouTube, në Instagram. Është koha ku të gjithë kanë hapësirën e tyre të të falurit. Mjafton të shtohen hapësirat që ne flasim, hapësirat e lirisë ku ne flasim, dhe pastaj hona zërave tanë do tjetë me madhe. Ndërkaq, subscribe Dritare Televizion dhe Rudina Gjunga, e dini besoj që përbëhemi 100.000 të Dritare dhe 30.000 të Rudina Gjunga. Ju falim derit që jeni hunajnë zërit mirë, e zërit tonë në Dritare, falim derit.